Ka ngel një luan. Ti ti kjo është po dënimi, po çfarë dënimi ka? Se di për zotin, po ta ishim ta mendu. Ah, mirë, po mirë. Jo më këta shoh për respekt. Jo, po o ta i trujt zoti, o Klevis unë të bëhem me Ferin pra, të gjini kundërshtar. Ah, me Ta bëjmë me dënim. Jo, boll bëra dënime për sonë. Çfarë si u bëra? Harbur një luan na ka ngel Po një s'kam luan. bë shoku. Rëp të shtëpisë po vetllat e ke heko plaka. Jo. Jo, vetllat jo. Po hiq. Bën edhe vetllat shit, har fikse fik fik më muzikë. Po Fabiolala, Ha. mos e tepro Fabiolala. Më rëp shtëpisë po të prej more unë tash, sa thash gja unë tash, unë pra Feri. Mos e tepro. E, po Klevis. A John. Po A Klevis. të më kundërshtar o Klevis edhe Fabiolala, po edhe. ne respektin për dobësim duket apo? Ore mu bë budalla se s'po marr respektin për dëpsi ti unë. Tash a bëjmë me Çfarë po dënime, a bëjmë me kërkon? Çfarë dënime. po kërkon valla? A luzi me dënime si për natë, o vlla. Po iki unë valla, s'jam më për dënime. Çfarë do të bëj? Po me Okej, zonë. pra, çfarë thuj s'jam për dënime, mos më thuj Më mua. më na bë kot skema këtu. Çfarë skemash? Ore, ki ka frikë më duket ti jo Xhemal. Sa erdhe ti ai ka frikë ti jo vlla. Rëble se desha mja futi falendërim, po vëshë të prit. I thamë se po ti. Jo, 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 le se ishte me mua. Le, le se Po sa ka djali të marr keq. burr se i the rëble si gjon si bone. Për zotin asnjë gjë pra. Ku di unë pse merr flak ka frikë ti, sa të vishte në live natë natë si erdhe ti, të ka frikë ta i kulëm duket. Ti ka mundësi jo plak. Ço, Për unë zotin e tamam madh. plak. Më rëp shtëpiet ka frikë në kulëm. Jo, jo, profesor, jo. A të bëjmë një loj bash, po hupa unë, do gjej një avion. E bëjmë me Da luan. bëjmë kështu, a kupton? Po hupa unë atë plak do vini nesër të takoj. Po hupe ti, do vish ti më takosh. Po unë fitoj, orte. Dhe mund vesh me like, mu 10.000 veta like, po shoku. Po jo, mor, po pastaj like për like dihet historikisht i kanë pas fuqishme. Ma Po po pra, ti ne tash pra, O prof, merr ma A po lojnë. o prof. gjeti bu. O, o prof, merr ma lojnë. O profesor, merr ma lojnë. Ta bënë në gjë. Për zotin Qa po ti ish. djali, pse s'doli djali i vogël me fol? A nuk e di nëse unë vi aty mbrapa takoj. Aha, ai djali jem i vogli. Ah, E Ka lata, i ka ik gjëm tani. po normale po, vazhdo më. Qa bot në gjë? Më thot njëni, në Zhinov m'ja mor lojnë. Ti, ora, o profesor, atja morim lojnë, o profesor. Kodër. Po marrë jam mos e vësi më se kam dalë prej burgut, do plagim keni pas gjyt kundër ku kam qenë në burg, jo tani që kam dalë. O prof, ajtja morim njerë lojnë Xhemalit, ai me 10.000 veta, na me 1.000 veta, t'ja morim lojnë. A marrë një por s'ka gjë. Për ty s'më ngel hatri morë për të shtëpisë. Mi morë edhe kaq njerëz me kalu këtë. Po jare, se A, po o, vlla. shoh. Se s'jam për këtë punë, unë o vlla, s'jam për audiencën. Sa vetë menja por ti je djalë tamam në burr. A të vish në kamës, në kamës kalon për ditë. A të vish në kamës thot njëri. A vazhdo të ushtu ju negativa tash i duket, ha? E dini ju kalojnë në origjinë, po kur të jetë momenti. Rëp të qona Ore, Klevisi që nuk i po, kam ai. mo asnjë gjë, po Klevisi e ekzagjeron, më duket se ka frikë firën, a nëse të shoh Fire live, o Fabio thot ti po e ekzagjeron. E, sa të mirë që nga qëto mërë vlla, si e mushim me bateri full. Direkt. Se ato karikuset. E. Thot Po Fabio, ti të kur Fire- t'ikim në ditë në Dibër? Kur t'ikim në ditë në Dibër? Kur dush me kismet zotit? Kur ta kesh shef? Thot, thot njëri thot a shet Fire-ën. A shet ato? Orë. Qa? Orë. Po jo më shoku, po sa shmër ore jemi. Se zorra ko. Isha unë i shkrati se Po ti. ja po 5000 euro orë o shoku ptall shti. Ne 5000 euro si bëjmë do të bashk. Po që thua shoku, po janë daja. Daja i bën ato gjona. E na mundi Fire. Tash jemi Dhe në me 400 pik. E po të kërset në fund e ditin herë dysh. Ja, ku ka herë. E, mos e leni Fabin në të shtëpisë me hup. S'ka gjë, bon keni dhënë kaq. Ku ka herë dish. Jo, arja fito mos e vret menen hiq. Ora unë hina për me Glevisin për zotin. U fajta me Glevisin edhe u lidhën bashk. Glevisi iku direkt si atë natë, o vlla, ai ka frikë ti më rëp shtëpia. Se kuptoj. Po ka hall se mos ashtu unë filloj të tija. Kam hall më se mos tremet dhe kjo anglezja. Kur të filloj të shaj. E, kam Po vdek jam të asë se shaj unë po. Po, Po jo, po po se dënimi me mua. se sha. Unë e di se se sha, or burr. Po jam apo që punë kam e të sash me ty i herë unë për atë punë po. Po jo mër burr, se unë e di se si shë të e sha, or burr. Pa i mërzitet kot të to Fabio mos e egzagjero, unë si ban asnjë gjë në rreth të shtëpisë. Po. Ore më vjen keq se luj për natë me ta, për zotin. Me thënë drejtën. Po mos se s'është çuni keq, e djali mirë, nuk ka djali keq. O, Fera, tu na kërku Kozaku, a fel me Kozakun. Po të më. Po të jepi pak audiencë, ka ngel një mish, nafte. Se di pra, thënë po të kërkon Kozaku, unë se di. Ka ngel një mish nafte ka 2 orë në motor e plak. Edhe se të më duket i mami robota. Qa do bëj shkret je burr. A ta shoh ka pas historikisht për shtëpi. Ka bërë ka pas vu 1.1, 1.2. Se ka pas nejtë rritëm i kalotën në origjinë. Po ka vazhdu të hyj ditën, a kupton se thot darkët është problem audienca, s'ka darka. Na shme. A qa thot në gjë? Për zotin ish, na shmenën. Qa thotë për gadeci, mirë? Mirë u knasha për zotin. E, ishte, e, ishte bukur për gadeci, ishte, unë se disha ashtu, vlla, s'kisha qenë në erë. Tu kalu me policinë, se më qëshën ke burgu mua aty në Drenov, kaloshin e nga për gadeci, shkoshin ke burgu grave, u e rëp shpishi i bukur për gadeci. e. Po i vogël. Po ju që bëni reklama, I mirë. ju që bëni reklama këtu, mos bëni reklama këtu, ju një ke story im aty, ju që del me kalu kështu, në zez, e keni ke story, numrin e telefonit aty, e ezi çuna, mos rrini këtu në Shqipëri. Ikni nga ky vend. E jo njerëz mos bën intrigë në pis, mos më futni mu në intrigë, se s'jam unë për këtë punë. Po s'kërkoj Kozaku, mos më futni mu. Ma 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 se më se bëjnë budalliqe këto ti, Fabio, mos e më me të. Po pra, Ta se do bëjnë komente dallavere. Më rëp shtëpi ta bëjmë sekond këto, e? Iko vëlla më leni mu rahat, se s'jam A unë për këtë. a fitove ti apo unë? Fitove te, o burr, 8000 pikë. Ah. Ik, që s'jam për A këtë po se punë. më takon, më takon. Po takon për zotin, takon. Më takon se jam liru nga burgu. Ma po. Hika pra me kismet zotit, ja kalofsh mirë, natën, se më da fikret. Truj zoti madh. Ciao, kismet Se? se gjonë. Po s'kam Po çfarë rri mo bëj rri, më. rri luj me ata. Po çfarë Po bëj rri më, mo luj me s'los ata. Po nuk los klevisi me mua sot, a mërzit. Po marrë marrë por se luan po hase. Ai vdes për audiencë për gifte, po. ha. Këtë ja fus na i shumë mër burr, po ik. Po ik në te Mirë, flesh unë mirë, ka sa dush, ai në te. Jo më rëp shtëpi Fute, gjysë ore më kem nejtë, po një orë maksimum. O fer, o pro, prit një sekondë o fer, rrektu. O profesor, hajde në taj, e në ta fusim klevisin. Unë e feri te klevisi e në lymë me dënime, o, hajde. Se te i përballon klevisit, hajde. Come on. Merë futë qatë kozokun sa të vdek për audiencë në në motor. Unë zimi i hap kërkesat. Prit se shoh unë kozin a është, a s'është, e shoh unë. Po është Jo, më është po Po hajde o prof, po hajde se hinë. O fajre pret 2 minuta par zotin. Hajde o prof, hajde. Hajde se futet, hajde. Hajde. E kishin fut kozakun, e kishim dhënë një dënim. Po më mos e futet në Kozaku, se profesori fol edhe me Kozakun. Jo se bë kështu, bë dënime. Jo se ka mbyll klevisi, live është klevisi. Kozaku jo, s'bën dënime Kozaku. Kush s'bën më po, a qa tho më po. Po ka ra bythë ratë atij, po. O profe, si e le? Se mos ta mbajmë Xhemalin peng tani këtu. Jo, se kam problem rëp shtëpi unë ikim, po unë për ty për respekt për ne, ta rëp. Po e di jo mos se thënë nga që se tha profesori po vijë. O, për A një një respekt se unë kisha një rri me një... Ha? A njeh profesorin? Po mërë burë, o kam follower. A djali mirë për zotin. E kam njoft tashire se kam pas ashtu përpara s'ka pas hygy, ku kam qenë unë atëherë në Jo, Francë. ki ka i mas ka një mund të ketë një një vit si ja fut. Ah. Yeah, he's on live stream. Ka hy live nusja, po e di mërë se kam qëtu e kam në durë të sigurta. Wow. Aty si e kam gati, ja fus më shta kres. Yeah. E, po qa. Not in that way. Ha, vlla, që bonë? Çe Po vjen shkon të fjalla. Jemi, si kalove? By the way. Kështu që ke dalë mirë të shkruaj dhe një ditë aty te live-i, po ishin komente Faleminderit. kështu. E më ka qenë do jas komentet dhe pash se hyjnë këtu e pash atë ditë. E, të rujt Zoti, kështu që ke dalë mirë, edhe inshallah ti shikon me ato dy. Faleminderit. Respekt, Allah, faleminderit. Po, si kalon, mirë je. Mirë, mirë për Zotin. Qa thuhet e gjonë? Qa do thuhet ama? Ku jeton ky gotheti në Finland, e? Në Islam. A, Islam, a. Është ftohtë atje. A Atje merë rri atë vetëm. kozaku ta fusim atë. Po do goditën një për Zotin. Merë atë kozakun ta fusim atë dallaverën. Ore s'm del mu or bu. Kishe 2000 veta në live, tash i kaloi 1000, i ranë robota direkt më duket. Është lojë, është lojë. Pastaj duam. malla është. Bo, ka si interesante, po, se ku s'don. Kozaku, ore, mos jeni o Fire, më jeni gatru ju di, pra nëse vjen Kozaku. Po jam mërë burë se katrume. Unë se a kam mesazh aty që folësh por. O Klevis. Ose e ka dhënë njëri. E ka dhënë në njëri në ultimatum, e ke parasysh se Kozaku e ka pas bërë këto gjona, tak. Filan. Mos më thuj mos e merr respektin për dobësi se ishte profi tu në ndjek. Mbajnë krahun e njëri tjetrit thur. Nuk gacmova. Dhe kam bërë këtë. Nuk të gacmova, nuk thash asnjë. O profa, gacmova Klevisin Bone, bone. unë kur isha me Fire in live? Si thash asnjë gjë, thot mua mos e merr Jo, ma, po, respektin për dobësi. Ore, i themi gjërat ashtu siç janë, ai ikën se ka hall sa të kapen me firën, ky nuk ja përton, e thot ai më mirë po iki edhe. Valla, nuk e gacmon. Nuk e ngacmon. Ne mos e kam Fire, shajt ndonjëherë. A vetëm atë Klevisin se kam shajt ndonjëherë, më thon drejtën. Jo për frikë, jo se po ato si filloj unë. Jo, për frikë, jo, nuk është puna te frika. Po nuk e kam shajt, Po, a kupton ideja se mu ka largu për herë. Jo mu ka largu historikisht ai mu. S'më rri me mua se i thosh hajde ne luajmë me dënim kështu, po Po pikë. Klevisi e din se Fire nuk e ngacmon kur është me ne live, a kupton? A kjo respektoj tamam biles, nuk i tha asnjë gjë. Jo, unë e pash, edhe po rria aty, po bëja shaka, e kupton që tash aty. Po pra. Po nëse ky, Po, ja. po ky se ka shar asnjëherë, nuk e ka shtyr asnjëherë, ashtu gabim bëri qiku, po se s'kishte arsye. Ç'a do ik? Po ka të për burë s'kishe që me më thonë mu ngecim me këte. Ngecim. E mërë Fabi, Po, mërë ma, Fabi, Edhe ne ai po nuk e di më edhe shumë ne ku jam. rrim normë. Se Në mu mor, o Fabio. Ha. Ai nuk e di, në mu mor me mua, kupton? Se na si vjen asi gjë për 100.000 vjet, shkon e krun kot me një që kush e di që sa mund t'i kushtojë. Po sa i shtru ka, kupton njeriu. Nuk e llogarit mirë ajo të gjitha gjërat. Për zotin o Fire. Pa edhe se Unë që edhe pret mirë. profesori, unë edhe profesori dhe babalja e duam fort për natë lozi me thonë, kujtojnë njerëzit se ne ja bëjmë me hile. Na nuk ja bëjmë me hile, për zotin. Po. Edhe ai kujton gjithmonë se ne ja dhe bëjmë. mja fusim. Shish ishte ajo Fire. Mja fut me kartë tash që shoku se s'ka më kesh. S'ka më kesh. Mi Ngela të shije nonën, e rëqova krejtun. Ja mora gjitha të fundit edhe Ai shpia. mbyllë halle të gjitha fire, mbyllë aty në Shqipëri të gjitha. Po, i mbyll atë. Pa këtu desa jam Shqipëri të një mullë, këtë vetë. Jo, e kam fjalën që ai mbyllë nuk e me fjalë problem me Pa i gjëra. mbylla. Po. Po e mbylla vlla, po s'lejnë këto më shok, ku të lejnë këto po si po të mbylla. Ki kujdes se në Shqipëri janë më keq se jashtë. ore. Aty mos Po, po e qa shoh thonë, fare, bre? po të përzie se janë shumë në Shqipëri vlen kjo. Të marrim qaf kur të Po. duash, ty, mua, Fabion, tjetrin, tjetrin, dhe tjetër kush doj. Për zotin jam, është keq tu, funksionon shumë mbrapsht. Po qa bëhet në gjë kështu çuna? Apa hiq, se ja vazi. Natë për natë gjitha zjona. Këtu rrotullova, ndej rrotullov, këtej rrotullojnë historit, dridhen historit, ndau, ziu, pajto, futo prap. Këto ke A, sa. më shoku, këtu, a i si ja puna, ka vajt puna këtu më plak, këtu të mbyll edhe jetën. Me dhëllë i rëp që mund të ketë këtu. Për zotin e madh. Këtu ku bën E vari të kushton, a kupton gjithë, kushton gjithë liria e jetës. A shi qik problem kjo punë këtu o shoku, për zotin. A më bërë se sulallë kozi, kozi, na e bot këtë kozaku si mi qenë tuarë zoti. I don't like how he's doing it. He's got to Po i ke bërë se do lusim që në ditë kur. Ata mbylli unë luni të dy bashkë, ju ta mbylli krejt unë. Ne jemi të mbyll krejt edhe ne. Po profit i S'kam s'ka unë qenë, po. faktikën. Vazhdo, Për Fer, vazhdo, respekt, vazhdo. erdha për Jo, po e mbyllë ti. Po e mbyllë ti, po e mbyllë ti, mbyllë ky, mbyllë unë, tash se ati lën vetëm njerëzit ne. No, në unë da Çfarë do mbyll, të jo, pa po, besë? po, unë për zotin profit sa i thirra erdhi për respekt për taj se me profin ishim shpares live. Jo, na ajo hyra më shumë se nuk doja që të ashtu, e kupton edhe. Po, Tash edhe të përshëndes me qenë se ishe me Fabio. A mirë po unë më valla. Natën e mirë, Si ta dojnë, si... kalofshi mirë gjithë. Hajde. Për zotin. Hajde se gjona Fabio. Ja, o prof natën apo. Për zotin, natën. Natë, natë. Natë më file. Natën valla, për zotin. Shnedo. Po jo, është se ati i lën vetëm. I can't get the reaction better. Ka të fus më bro. O, s'ka internet, no good internet? No, the same. And you same? Yeah. Erdhi interneti? Mm? No, Same problem. same, eh? Yeah. Do you know what I'm gonna buy you? Eh? When's your birthday again? Beth? When's your birthday again? August. Qa thotë o çuna? You know what I'm saying, just try. Ah.